Mirë Rama, s'di qësh me anis, që në qenë herë që përja filloj qëtë video, kështu që shtash qëtë video që ka me bo shtash, ka me lonë edhe s'ka me ndërshu se gabime ashtu kështu ka me bo qëtë video. Ku me anis, ty që të një jam shku në Kosovë për një arsye me bo unën operacion. Hunën e kum bo operacion, është vërtet, keni pos shumë dëshirë me ju të regu krejt senet, qa, të kush, pse, qysh, krejt pytjet që egzistojnë më keni bo, kështu që unë e para pja filloj, edhe që e di që plot veta nuk kanë me konë dakord me qëtë sene dhe si u pëlqen edhe s'ka me duk mirë që po bëj. E kom bo një listë se janë shumë sene që do të mi thonë, shumë pyetje që më keni bo, po filloj me një herë se për ndushe ka mos goqë këtë video shumë. Po folio në Shqip, sepse kom po edhe mesazhe që më keni bo pyetje janë vë shqiptar. E kom operacion në Kosovë, kështu ma me që ma logjik shumë është me full Shqip. Po filloj, e kom bo një listë me pyetje, pyetja e parë është ku edhe pse. Ma me mirë me thonë është pse e kom bo hunë operacion, është që më ka pingu shumë huna jam. Ja kam fillu me më pengu huna jam prej që i kam 15 vjetë, amo me 18 vjetë është i liushme e bo operacion. Kur i kom pos 18 vjetë, kom thonë ka me bo operacion, amo më ka nalë tuta. Më ka nalë respekti operacionit, s'kum gudzu deri qtash me bo. Jo martu e krejt, i kom bo do vjetë, kom gjithë një thmi, apet më ka nalë tuta, deri sa më momentin e funit, para një vete gjysë ku vendosë me bo operacion hunën. Edhe, po, nuk është një sen që duhet me menu në natë, si pas mendimit tem duhet me menu kë sen me vitem. Edhe juve me më thonë që ta shqip po folje edhe që kam ju kazu krejt senet këto letër që i kum qinu, nuk du me ju apliku me bo operacion ose me thonë bëne. Kjo sen është vesh për me informu ata që i kanë vendosë. Kështu unë nuk përdu me konë aja person që ju shten juve me bëne operacion, se çdo operacion e ka rrezikat e veta, edhe nuk është mirë për trup, edhe ka rrezikat që mundet huna me konë keq, masane, ma keq se so për para. Ka rrezika shumë të mdoja, kështu me nënu mirë nëse bëne një operacion, ju se do që veç e vendosin, hajtë e bëj edhe të linda o konë mirë, me siguri të kone ka me konë mirë, që nuk ba me menu se është gabim. Të kush, të lirim u kemera e në Prishtinë, pse në Kosovë ju këto, që të pyetje më kam bo plot. Pse këtu se jem mundu më informu për stepre, aqë shumë që kom pas tut, kom plot shushni që kam bo këto operacion, ma shumë kom një këto komplikime ose klienta që nuk janë dollë knaqt, se sa në Kosovë të lirim u kemeraj. Të lirim u kemeraj e kom bo në Instagram do pyetje në story, kush ka pos experience e ajnë e konë knaqt, më siguri 300-400 mesazha më kanë ardhur dhe asë të një, jo po, veç një qik nuk u dolli knaqt, ama konë foje vete se ka vra mësa ne hunën. Kështu për mu është, që me thonë, është një pikë që jem sigur që ai mjek është i mirë. Nuk keni halos janë kesh për tina. Që ata jam vendus të aj. Tani, qka kum bo para se me shku në Kosovë, do me thonë informacione. A jem informua ka dhe shka që muna më pregadit, po, ka shumë sene. Unë jam hin YouTube, kom këshyr plot video operimet, klientav që a janë dorë knaq ose dorë knaq eksperiencat e kum këshyr, edhe muj më thonë edhe juve bëne qëtësen se ju shlëron, shkoni në operacion me shumë dije, edhe nëse për shemë ndodhë dhe shka në hunë, ju mëne me ditë, që kësen i ka ndodhë edhe një persone, do me thonë s'kam nevoj më tut, është mirë më informu dhe me këshyr eksperiencave tjerve. Tani, kum letëzu në internet shumë, që muj me bo, që muj me përdor para se me një operacion, a muj me bo do medikamenta, ku me diçka, informonu edhe ju aty. Që muj me thonë unë shtash, është që 2 javë para se me shku me bo operacion, është mirë me nalë duhanin, për shkak që për më shnosh huna ma shpejt, është ma mirë mos me pi duhan, se shnoshet shumë ma shpejt.
Kështu 2 javë minimum me mujtë edhe ma gatosh ma mirë, edhe me jetu shnetshëm, në atë mënyrë me hangër shumë fruta, me pi shumë ujë, që kjo është shumë e rëndësi para se me bënë operacion, kudo çfarë operacione, pini ujë sot mëne, 2 litra e gjys me pi, sidomos para se me bënë operacion të madh është mirë. Unë e kom bë edhe një test gjakut. Për çfarë arsye? Normalisht testi i gjakut në Kosovë është mrena çmimit e operacionit. Unë e kom bë 2 javë para operacionit këtu, një test gjakut, me këshyra kam me infektim. Përveç nëse e kam një infektim ose nëse jam smut, kam ku halo 2 javë me përdur barna për mu hek infekcione edhe me mujt me hi në operacion. Se nëse jeni vish pak smut, ose keni naj grip, ose keni diçka, nuk guxoni me bë operacionin. Që kjo kon arsye pse e kom bë një test këtu ekstra që kom pagu vet. Qa mune me ble, nëse shkoni në Kosovë, bleni gjithçysh një jastak që është për qaf. A dini këtu që janë që mune me përdor në avion ose në karë kur udhtoni. Janë do që nuk janë me frym, janë do që janë plastikës me frym, ama nuk është e mirë, janë do që është tamam si me kon një stak. Merrni një sprejt hunës me ujë detit. Ajo është shumë e mirë, mune me përdur sot keni qef, edhe mune me përdur se të hek në tamponadat, mune me përdur se të cilën herë që është keni qef me përdur, për më shliru edhe për më hek pak e ajme, për më morë ma shumë frymë. Tani është edhe një sen tjetër, më kaldu se kom harru kom banjo, me do që është jashtë lani shumë, kështu së për rizikoj ma mirë. është një shishe për me pastru hunën. Më në me blik të DM, thire gjermanisht nazë ndushe, edhe ko krypën e vetë, ama më mgu mu, shkoni merë një krypën në barnatore, se është ma kvalitet. Që e farë krype është sënkese, e shtinin që atë farë shishe mrena edhe me ujtë në zetë. Tani më në me përdorë në hunë, e që në pak gojen, edhe e shtyne atë farë shdyk me në atë farë pak së nalt, edhe hin krejt uje edhe del në tjetërën anë. Për me pastru hunën, për me hek korët e krejt, është tepër e mirë që kja. Unë e haloj jam të përdorë, unë ja kom nisë me përdorë kur janë hek pejtë e hunës mrena, ata hekën vetë. Ja kom nisë me përdorë. Edhe që kom ble është një akull, atë një akull po është një produkt që mëne me shtim frigider, kylla ku i bjen gjermanisht, me shtim friz, ngrihet, e kur ngrihet mëne me pështil me një peshker edhe me majt faqeve që trash, që keni mu aj. Nuk keni mu aj mrena 24 orëve, dhe me thonë nëse shim një tjetër me gjesë që si një aj, nuk dhe me thonë se s'keni mu aj. Kështu mas operacionet munon në bile faqe që knej me akull, me qatëvar produktin, me lanë qështu në faqe. Kështu nashta nuk keni mu aj si kur une jam aj shumë. Ama munon në mos me prek nga të hunës, se nëse pak lakështi i bëhat në gips, mundet mu shkap gipsi. Kujdes no. Edhe munon në, kur shkoni Kosovë, vish me një tesha shlira, do me thonë tesha që nuk është me roll ka na esen, se dimit mas shumë të bën njerëz operacion për shkak që ka ma pak infektime. Jo infektime, po bakteria, kështu mos merr një sene që ka në fyt shumë ngusht për me qilë, se s'keni me mujt më vish, merr një sene shlira me viti. Edhe është një krem për shkak shto, nështë e sheni, e kam më në atë farë varën që o qelk qëtu, me ly me një krem tilit Bepanthen që është këtu, në Gjermani, me ly të ma shpejt shërohet edhe është e mirë. Tani, jem shku në Kosovë, e kom pas ditën për me jep gjakun, një ditë para operacionit kemi shku atje për me jep gjakun edhe për me full me mjek. Unë në sabah jam shku, nuk ban me hongër mëngjes, as nuk ban me pisen për shkak gjakut. Jam shku mëngjes atje, në uratit, mëni me thonë që kene me prit, se qaj mjek është full, a e gjithë mund ka pacienta. Gjithë kërë në shku atje, 2 orë në karo me prit, kështu kene dërim. Po, kene dërim, që ka me thonë tjetër. Testin e gjakut keni me bë edhe ka me
kene me prit, tani kam ju marrë mjekin dorë. Kene me hinë dhomë mjekit, mas për kam ardhë anestezisi. Anestezisi është mjeki që kam ju jep narkozën. Ai ka me të këshyrë, ka me të kontrolu në fët, ka me ngu frymarrjen edhe të këshyrë ai në gjendje për operacion, edhe të këshyrë letrën e gjakut që janë dorë rezultatet, mund më thonë tani ai në gjendje në operacion ajo. Tani del në jashtë mjeki, edhe orë tani lere mu ke mira e mrena. E kam edhe një video, më ju kalzu shtash, unë ju kalzoj tani, unë e shoh kështu edhe juve ju kalzoj tani mit modde. Guten Morgen. Ich stehe jetzt vom Eingang von der Klinik und ich bin schon eben reingegangen. Ich konnte vorher leider nicht filmen. Ich gebe jetzt meine Blutwerte ab, die werden dann kontrolliert und dann kriege ich ein Gespräch mit dem Doktor und ich schaue mal, ob ich euch mitnehmen darf. Ich frage erstmal und wir sehen uns später. Të prit, ju ka zë dhe një video. Një dhuna. Hajtë dhe një ditë të një të teki me kesh, me me bop një. Himja mrena të mjeki, kom pas shumë emocione, halo kom pas një tut mrenda meje, shumë kom pas respekt. Jam shku mrena të mjeki me telefonin tem me 100 pyetje. 100 pyetje. E mos të kisha pas telefonin, krejt pyetjet e kisha harru. Kështu nëse doni mu pregaditë dhe keni pyetje, merrni një letër, shkruani krejt pyetjet edhe morni nga vetit edhe vetni sot moni. Kështu jam himrena, edhe vëhilere mu kimera, e si u himrena e më shliru. A janë njëni ka nëherë egzistojnë do njerëzë që janë aqë pozitiv që të shlirojme nëherë. E që shtoj kom pasu në me lirim më kimera edhe që shtu njëtë edhe gruja dojës tem. U qu djali. Sti ku meta se djali u qu. Edhe e morën në gjemper se kështu njerët. Më do këtë janë njësa më furë për që jam himrana të lirim më kimera. Edhe ma ka kontrolu hunën. Me njëherë, me një farë drite. Edhe ka thonë që e kam këtë farë muri, nuk e di që shqipje me thonë shqip, kom harru, më do këtë perden. E kam si shtremt, edhe është arsyeja se nuk më marrë frymë qysh duhet, edhe më nuk kam që 60% e pacientav kanë dhimbje në kry. Kështu, do me thonë, pas na pas edhe një problem, pa e vëri heq. Tani më ka vetë që ka dëshiroj. Për çfarë arsye jam shku e çka unë pengon. Tani ku më thonë më armendje si që më thonë, më armendje që ja ku më thonë shumë me fjallë të mira. E ku më thonë që as nuk e du një hunë si kur Michael Jacksoni, dvogël edhe total fals, po as nuk du mos mu dalu operacioni, mos mu dalu huna me qëto që kom pos. Kam qef mu vrej dhe kam qef mu hek kogja një cop, a mos kam qef mos mu dok fals. S'kam qef mu dok një hune vëtësër. Edhe që e kom ton tjetër është që s'kam qef me ma qitë hunën aq nalë se mu njerëz me me po birë të hunës. Ka plot që u hi një farë mund që aq shumë e qojnë hunën kënej nalët për me pas një farë, se di që me thonë, kështu me shku huna se kështu. Për me bo ashtu do të me që hunë dhe ma nalt, edhe do këmbira të hunës. E mu që ja nuk më pëlqen, ka plot që ju pëlqen qështu, ama mu së pëlqen, edhe këmë thonë qashtu nuk du kushqysh. Edhe ka thonë mirë shumë, ku kanë fjallë të logik shumë, se ashtu kështu nuk e bën hunën nalt, atë sen edhe me a lyp klientat nuk e bën. Edhe është një mjek që ka thonë unë nuk e bëj hunën që nuk përshtatet me ftyrë. Të me thonë, ku më di qëfar fotografie ma jepin, apet ja spikoj klientit për mu realizu huna mirë që përshtatet me ftyrë. Edhe mu më ka thonë që shumë mirë janë qëtu sen që më ke thonë, edhe që mas e kam ftyrën jo shumë të vogël, nuk më shkon me pas hunën shumë të vogël. Bashkë që kom përshkruar që kom pas qef që më ka darë huna, e që ja më ka knoq mas shumë të më ka knoq që nuk më ka bërë një hunë të vëtësër.
të vëcër, ma ka bo më duk natural, apet. Po, tani më ka thënë a keni pyetje, tani më thënë po kam pyetje shumë, inshallah si shkoj njerëva, se o vreke që të qysh është një mjek që ka tepër shumë termine. Ashtu kështu ju keni me konë në presion, kur e shini sa shumë veta kanë me lyp me pas termin mas juve, kur e dini që edhe 10 veta janë të prit për me hinë termin, automatikisht ju keni me pas presion pak. A më merë një kohë, edhe nëse e vrini që edhe mjeki ka presion. Ai ka me pas në shtada e presion se ka shumë klienta, a më krejt pyetjet mi ka përgjigj mirë edhe me kohë. Kështu e kom bo krejt pyetjet, nuk e di as çfarë pyetje janë konë më, më duket janë konë pyetje me dallimin e operacionet, pse në Gjermani e bëjnë kështu, pse e shtin do tamponada, pse shtin do silikone, janë kufar plot mënyra qysh me bë operacion edhe kom pyet. Mune edhe jo qështu me vet, edhe ju përgjigj shumë mirë. Tani, jam dal jashtë edhe kom bë një video më njëherë, mu i mjë kallëzush tash. Hello! Dola prej mjekit, prej doktorit, me dosjen tem. E që shpërshijet që jam të kesh në stop, jam dal tepër e knash dhesh tash. Po të hep një farë menimi pozitiv tepër, fol zi. Kur hina, dhe sa hina në moment të qysh jem tut, por shtash ma ka hek tutën total, se çdo pyetje ma ka përgjigj ka dale, ma ka spigu problemet, ku operohet, çka preket, çka bëhet, çka s'bëhet, unë vetë ka ki pyetje, me noho mira, kina pyetje, prej as dhe në zhë ka marrë kohë shumë për mua dhe që ka shumë pacienta, dhe me thonë 2 orë gjysë ka të kina prit dhe sa na ka marrë ndorë. Ma shumë njeri pozitiv, dhe me thonë himrana me njëra njës kesh, të shliron total, e për një vetën unë që ka me konë ndurë të sigurta total. Tash ka me fletë sot sante, si o mërmendja, e të lërdon, a e mirë? Shumë mirë. A e këni edhe të që vetën sigurt? Këmë thonë? Pa, që apë një vetën mirë, s'keni ide. Ta jap një farë të Po, ta jap një farë menim total pozitiv. O kanë më para se me him lirim u kemira, doktor lirim u kemira, u kanë anestezisti, edhe ka kontrolu, a jem smut, a kam naj grip, e kam fytën e mshilt, a ka dikush të familjes tem operacione, a kom bo onë një operacion, dhe me thonë do të mi kazu krejt që këne bo, unë edhe i kom kazu që për shemëll e kom gjithë lanën me atëfar niksine, qëto duft me trigu krejt. Se e dalë të është ja shumë kanë këshi. Po do të me trigu krejt, kujtonu mira keni bëna operacion që është me rëndësi për anestezisten, me ditë krejt informatat për mos me pas kufar probleme. Qysh operojnë dhe qysh janë asistentat atje në Kosovë nuk ka lidhje me këto. Këto nasha trim pak, ju që trim ma shumë gati, po e kanë disponimin ma ndryshe këto. Atje jam pak se Prishtina liket, e majnë vitën shumë, ama qashtu e ka natyrën, nuk do me thonë dhe shka negativ. Për shemëll këto, kur vjen puna me hek tamponadat, në humë që e janë, edhe gipsin kur të heket të bën mjeki, e në Kosovë jo. Nuk është, adin musu më ka dok të shka që duhet gjithë qysh me konë, se në gips me hek mullë gjithë thmi, edhe tamponadat me hek, edhe aja nuk është dhe shka që do me pas, adin që ka filozofi. Me rëndësi është që mjeki bën operacionin mirë, edhe ka bo mirë, atë asistentat shumë të ringati mirë, janë për çdo pyetje që e bën ta përgjigjen edhe po, çfarë isha me kazu, të vazhdojna. Tani, dita operacionit, kur e kom kryu në me një këcine dhe qatë ditë që kom fol me mjek, jam shku drejt e frizeri, kom në flakt edhe kom lidh bistek në 2 anë, për shkak që zguzën e mullo 5 ditë. Se është shumë rrezik që hin uji në gips edhe shlirohet gipsi, edhe është rrezik që kene gjak dirë dhe janë hunë. Që ta nuk uzoni 5 ditë mu lo vetë. Nëse do në me shku të frizirka, mu në me shku, ama nëse kene mu dok qështu, s'ka me shku në mendje me dollë. Edhe e kom lidh bistek, shtu që flok të rinë ma gatë nësë janë bistek.
Tani ditën e operacionit, munonu një ditë përpara mos më hangër diçka tron, se kur unë që kom bo gabimin, kom hangër unë tepër diçka tron, edhe hane diçka ma letë. Nalë nuk kanë ora zi 9-10, që ashtu diçka më hangër më mos hani, e me pi tani prej orës 12 më sen, as me pi, as me hangër sen hiq. Se unë në qatë ditën e operacionit kom vjell për stepri. Ma me meni që kom hangër edhe ranë, edhe nash as ma ka dasht narkoza. Qa di qa me thonë, dita e operacionit, meni me veti pijame, se guzën edhe me flejt aty, ama unë s'kom flejt se banojna shumë nga të Prishtina aty në Hajvalia, është 5 minuta, edhe merrni një kise nëse ju bjen me vjell, në kerkat këthejni. Unë s'kom morë kështu, kom vjell në vene që s'duft. Edhe kanë mjë eb do medikamentat për dhimbje, edhe do medikamentat për antibiotikë për hunë, mos më infektu, edhe qatë medikamenta për dhimbje nuk janë okay. Okay është një produkt tjetër, e okay është pak ma e ranë. E që okay është të mund është sërës e gjellë 10 me 1 dhe s'ki dhimbje mo. është diçka, nëse do me thonë atë tjertë nuk ju do kënë të manë, merë një okay. Tani, jam hinë operacion, ditën operacionit jam hinë domën tem, kom bom do këtë edhe këto video, jam hinë domë, edhe orë në mjek, mi ka jap dë pika në unë, edhe që dë pika më kanë shti pak se me kone trollu shumë. Mas më thonë 5-10 minuta e në orta në më kanë morë, më kanë shti në operacion. A më duket e kom qëzu qëta, më kujtohet. Hello Freunde, jena në spital qëtash, vishë se janë orë në morë, edhe mos harani, zbani mu orë t'lyne, bëshëtërin ishë në të shpia, mos e mërë me veti, as nuk bani me angër, as me pi, edhe mërë një do për pijama me veti. Apo, se kjedi ka arru. Si ku harru në kërë, ku pas. Apo në me në kërë. Ama shumë a mirë për do kërsa të lërë do. Shumë. Edhe muna s'mund ta marrë me për cilë. Ich bin aufgeregt, Chip. Nee, sie haben aufgeregt. Möchte mir për fone komentat për fone video shkon. Është ka jo dridhë trupi diçka. Po thot s'po tut, apo ai Jo, ne Andrej soke. me të frymë për mas. Shio, tuto. Jam hita në operacion, jam ullë një farë tavulinë shumë ngusht edhe ma ka njep një këtsin. U hinë tani qëtë në moment doktorim Orkemira dhe janë vesh, ja kanë vesh do asistentet teshat e ata ngajshën që shtë se dur total adë me desinfekcion adë në kësë në strej që është, veçin a e mirë, që shpënin vetën, unë folka adë në pak se pozitiv dhe thëj kështë ashtë kemi flet dhe tani kemi shu shumë shpejt. Edhe për në me, asë nuk më pas ko me po një andër edhe më ka dollë gjume. Më ka dollë gjume në dhomën intensiv, më kanë thonë tani, masane më kanë thonë mjekët që kanë hekë shumë e mu, se u munojsha me mu qu në stop, jam kone pite, munojsha mu kone fort, po s'mojsha me kone fort. Edhe janë nisë qa folqa për darsma, typish Linda me thonë që të sen. Janë nisë qa folqa për darsma, edhe preksha hunën, munojsha mu qu, pak se trollushën jam konë. Tani më kanë kopë në karika, mos më kujtohet sen. Më kanë që në dhomë, halo sen së më kujtohet. Dere sa më kom flet, edhe më ka dojë të kurgjumi, edhe kom lyp me thirmen e Herloanin, edhe Albertin me thonë që jam mirë. Po, jam po tani ma nëmë, tani apet kom flet pak, se jam konë në lëtë, s'kom pos fuqi, e të kur jam qu, ma kanë pastru hunën, do me thonë, janë do tamponada në hunë mrena që janë shumë gotë, edhe mushën 3 ditë e parë me shumë gjak. Kur deltani ta kopin qështu hunën, edhe e preken me një letër tjetër qështu për me hek pak gjakin. E nuk dhem. Dhimbja, kom pas nuk kom pas heq dhimbje. As në dit s'kom pas dhimbje. Kom pas ma shumë si me kom penges, gipsit, penges, tamponadat që shkëshin dëkur nerva, do ishte me hek se kur me pas me gips dur dëkur shkon nerva. Që kjo u kona, mo me thonë që kim pas dhimbje as në dit jo.
Po. Ta japin me njëherë një letër me regula. Regula që do të me majtë, më mjë që në që ka bolone me qitë letër. E kom lanë anash për me lezu sot dhe që ka bo. Këshilla pas operimit. Mos e fry në hunën për 2 javë, sepse mund të shkakton një gjakdire. Dhe me thonë, as me ngrej fort, nuk ban heq. Ma mirë me lanë me dal vetë jashtë, ose me një pallomi hi dhe me pastru. Masit të hekni ato tamponatat. Nëse keni teshtje, atëherë teshtni me gojnë hapur. Nëse ju ven me tesh, seriozisht, për shembull gruaja dos nuk e ka ditë, e ka tesh kështu, ç'ish bëhet do. Unë s'më jashtë. Nëse teshni qitni jashtë, nëse se bëni, keni me pas shumë dhimbje në hunë edhe ka me dal gjak. Edhe kam juro me tesh shumë. Sikur në qatë kohë që i keni me pas tamponatat mëra, kur ma shumë s'keni me tesh. Se ju pengon nalt, një fara damor që është, edhe kam ju pengu, ishte këshyria jam të qyzu, po. Edhe keni me tesh kërgja shpesh. Nuk dhem, ama vish moni gojnë qilë. Vrimat e hunës mund të jenë të mbyllura sikur të jeni ftohur, kështu mund të qëndrojnë deri pas 2 jave. Mirë është ashtu. Ne ju japum pika apo sprej për të lehtësuar gjendjen. Po. Do ju nevojten deri në 3 muja që hunda të qetësohet komplet dhe frymorja të kthehet në normalitet. Mund ka kthy, se kom e tamponat ku mujt me marr frym pa problema, ama mrena është e ajt. Ka njëherë mundon me marr frym, ama s'ka vend për frym. E tani do të me qitë sprej hunës e ç'sene. Në 3 muj vyn desa rregullohet që kjo e ajme e modë, se për shembull unë në tem që përshin e shtash, hala nuk është rezultati, është hala shumë e ajtë, së të mos që të. Një vjetë vyn dirisa të heket krejt, dirisa të mundi me pa rezultatin, ama 3 muj ditë, së të mos që kjo e modë e ka mundik. Munoni mos më nejtë në vene që ka plohën edhe që ka tym, do më thënë dohan edhe plohën. Do të ketë disa penja mrena në hundët të cilët do të binë vetë vetë. Mundet të keni ejnëte të dzirje hematoma, oh my god, hematomat, du mujnë një thonë dhe shka. Hematomat normalisht vinë mas 24 ora, unë se kum ditë. Ajo gruaja dajës mas 24 ore, do me thonë tjetërin me njës kur u qu, i ka posu që ka që, amo ju edhe shumë. Edhe në vish keshë, dhe isha, o, që ka me më gjithë muse, o në vish një pak me mprek, o në me një herbona me 100 gjyra. Tani kër e kum po operacionin une, në sabah, në tjetën ditë sabah, kër jam qu, kum po sen, e o gëzojsha me vetë vetën, thë isha, o, po mirë, ha, kesha, kum kesh me gru në dojë, thë isha, ha, këshirë ti, unë ishë farë fati, këshirë më në po më isha me dojë, edhe me hunë thyne, qka s'kum thonë. Kanë kalu 6 orë masanej, që ja kum nisë më po. Me njësin tjetër, kër e kom po vetën pashyre, katastrof jem dok, hematoma, që kash, sytë dëvëgël si këneze, kënejnë gjyra saret kaltërt, bëjgjakët, këtë një gjyra që ekzistojnë, që kënejnë saret dhe rishtë, mrena në sy, si gjak me konë, krejtë ko që ku pos mrena. Jem duke se dhëm për medal dhe kona, s'ka pos shans. Dhimbje s'kom pos, amo jem duke se ku me masakru dhe kush. Që keshtu thonë, apo në ditën e parë në ku vjell, so ku mujt vjellqa dhe vënire dhe sens dilke, e ma mërmenja që ja u konë arsyje që më presit që da morë të synit. Nuk është sen rëzik, vyn ku, mu në kanë hek para vëzi, ka vy 3 javë dhe disa mu kanë hek rejt. Kogja ku ka vy disa o heka ja mrena në sy. Kështu, kam një. Ndalohet bartja e syzeva të djelit përse paku 2 mujaj. Qëtu përshkun 2 muja, më tjereve në kum një vjetë. Ma mirë mos përdoj në 1 vjetë syza. Atë në syza kështu për dekorem tash, nëse keni syza për me ledzua, ja me siguri është shka tjetër. Evitoni ushtrime në palester për një periudhë prej 4 deri 6 javë. Huna sidomos për rreth majes mund të jetë pak e mpirë deri 3 muaj. Tërheqja definitiv të ejtjes bëhet pas 1 viti
kur edhe mund të gjykohet rezultati final e operacionit. Qështu janë regullat. Ma shumë smërënën e që du të me kalzu. E të unë qësh është, unë peni qëtu krejt, vish të poshtë hala ju. Qëtu po më zigrit pak. Qëtu e kam halo atë fërshenën, se më nuna mos me ly, këtu najtë mu me prek pa problem, a mo problem kur të vjen ka me prek e ka me shty halo dhem shumë. Kështu do të më rujt tipën. Po. Qa ka me thonë? Qa kom një unë për mohek e ajmja ma shpejt, është me hangër ananas. Unë nësë me hangër ananas, bu na kretë kuq që ngoj, ama nëse mund një me hangër, po. Runë sa të mune me unë. Qa thonë pjo tham, ata që nuk janë sigur që thënë, ha, o pëlqen unë, ama dishka pak po më pengon, ma mirë mu se bëni. Se problemi është me rujt unën. Unë kur se kom rujt, kur se më ka ndodhë. Shtash ma se për ruj shumë, që dyja që po ma fut lohën i boks në unë. Edhe ne her muret e kom hi me unë pa hire. Zi që shmunat me ndodhë kjo. Nese, problemi është masanej që do të me rujt unën shumë, se vish pak me vro keq, mundet mu shty huna. Ose për shemë, do të me fletë, sot mune 2 muj, mas mjetë, do thujnë 3-4 javë me fletë vish në shpinë, a më në halo jep të fletë në shpinë. Se tutna, se me fletë anash, mundet me ndosë që huna mundet pak më shtynë që të anë. Këne tjetër në anë, kështu ma mirë për mënuna me fletë në shpinë, edhe me ne të huna drejt, edhe me atë fara e stokën është shumë a letë me fletë. Tani, mu vëra, ose me ndodhë shka 1 vjetë do të me rujt vetën, që ta në po thamë, ata që nuk janë sigurët që thujnë no, s'po më duket edhe atë që keqe unë, ma mirë mos e bëni, mos e rizikoni. Operacione ka me konë mirë, sigurët. Ama qysh masanej, që që rune vete masanej, që ajo është puna që mundët mu bë puna mëtë, seriozisht. Edhe nuk është operacioni letë. Kështu tani, tamponadat. Kum haru prej vitit me u kalzu. Qa kre me kesh tash. Hello. Apo më shene që jam. Ama për një vitër shumë mirë. Shtash më ka dalë pak e pija, se diri shtash me shku flet. Operacionin ka zgatë do këtë 2 orë. E që jam arnë që dhomër e se s'kam lidhje. Se s'di. Shtash arnë i gru që më kërda janë intenziv adrenalin e dhoma që të qohësh. E më ka thonë që unë në isha më qu, e falë që në sëpsere që në qëmë. Janë që falë që për darë, së më dhe herë ziku me ditë. Ku që shpo keshi. Ama me më dhitë dëkos, kam ku fardhim të. Hiq. Parzë më ka dhim pak kryt, ama më ka njep një kukër. Për një vitër shumë mirë, shtash jam këfil mirë. Ja ka njësë më kalë të rëcyt pak shtë poshtë. Edhe më së bëni marak që me thonë ja shdo 15 minuta, 20 minuta do të me ndru këto, se më ushët shumë gjak më fillim ditën e parë. Ama nuk është kur gjë heq. Asistentat këto po të preqen te për mirë. Vish kur të thesh në të bime në herë, nuk la me priteq. Soba, banjo është shumë paqët. Nimi ma vonë. Ciao. Dhe por tash, kur jam këthy të shpia. Hello. Nëse më shëri është tash kene më tutë për siguria, ma ko vendos më ju kalzu krejt. E që tash, po dukna shumë a kesh se sa që jam. Veç që jam hud në hospital, se më kanë smut. A më dhim nuk kene me pas. Unë s'kam dhim. Dje, kur dje u ka dita operacionet, dhe me thonë sot është dita e dytë. E dje, ku pas shumë leve. Dhe me thonë, ku vijel këgja shpesh. A më dhim s'ku pas. Me siguri ku pas më nem shkak narkozës. A më kështu mirë jam, po dukna shumë keq, a më nuk jam aq. Nuk kam as dhim, as nuk po vdem huna, as sen hiq. Jem shumë mirë. Jam oj. Dhe herdia se më kone ajt hiq, sot me gjesja ka njës. Më thonë që, po dukna se kineze.
Edhe qa moj mjo preferu juve, ka me ju jep do medikamente për dhimt, se kemi pas pak se presion, ama nuk është dhimt, vish nëse keni dhimt, se kisha marrë në ato, po e kisha marrë jo që thinet oke. Këtu Kosovë shumë e njohën edhe s'kum pa medikament që sikur oke, është tepër e mirë. Vish nuk ma me përdur shpesh. Shihëm nesër ju kanë zajt që ku kalu sëndë. Bye bye. Halo s'kom di që që ka më ndodhë mas në dite, ose mas do orëve, kështu një shtash. Hej, ina në mbrëmje shtash dita e por mas operacionit, edhe ku fillu më aj shumë, së kur më pas lydu kush. Shtash mos me haru, ku pi Coca-Cola, është shumë ka me madhë. Mos ka bëni me pi Coca-Cola. Shumë dhamë, dhe më thonë që ka konine me pisilin, mos peni ma mirë. Shia ma vonë. Tani, tjetër e ditë, mos u tutni, ata që s'moni me po, mami mos këshëni. Hej, dita e dytë. E jam oj edhe ma shumë. Duket ma kesh sa është se nuk ka dhimë tjeq. Tash edhe bardha e svinit mu ka ku shkrejt. Nuk nëse më konë dhe për. Amo nuk dhem, seriosisht e kam nuk dhem hiq. Vesh të të stop e beftof për mu heke ajme ma shpet. Unë e thaj që ka me dal jashtë, mu klaq. Në hamam. Tani mas në dites, mu rrike të shpia. Oj lind, ku po shkon që keme me atë hunë? Nuk e së të hen. Os, po më rrjet bëtha të shpia. Ku po shkon e? Gërbet. Gërbet. S'po bëj vde. S'po bëj rritë të shpia. Po shkojna, o gata, s'me fol s'po bëj ba. A po shkojna, babi. Unë s'kam nevoj me bo sens, është me mirë jam Ti vete mirë, s'ke nevoj, babi. Kur? Shëtë. As që po ma animin e qa me në njerës për mu, me siguria të menu që u ka rre burri, ako me dit. A mu lërdona shumë një për dokat. Që lërdona? Sa një për dokat? Prekne hunën? Mashallah, mashallah. O, mjeron. E që kja s'ka dhe më hiq. Qa problemo mjeron. Po, a dini që që kja përsa në mes, më ka shti me bo operacion. Kush? Ti. Una? Qa më ke thërë, babi, kur bona e vjetë, qa dollë me hutë hemi nëse se bëj Po të operacion? më të tek me ta hek Marokën, shko bane. Qa me bo thash. Se qka dollë dhe se... Po byt ka thonë se unë s'kum thonë. E qka dollë me hutë hemi nëse e la Po me kur prit? plak është a i do këtë ma keq, hajt bane në reqe. A vi ishe dhe qa? Edhe unë i kom do ideja me bo, po jo hunën. Po më shuj. Po s'po du me ju kalzu. Që da një shkrumni edhe mua të bëm një fallavan dashni. Qëre, me mbo fallava për e natit linda, se unë s'po kam si linda. Jo. Po du më bo bërim të hajt. A te bërim ti babi, kajt botat ja. Po tani bëj blamirën ty te nona e linës ma shumë një flora se lindë. Edhe mu që ashtu? Edhe kje. Hajtë se diho. Tëng! Tëng, tëng. Tong, tong. Zdi se na bollë mirë jena. Kush do me boba, në që na i na dollë me shetit, nësi do të ne. Tëng, tëng. Tani, qako tjetër, jam shku për me hek tamponadat, kur jam shku me hek, ishtë këshyra kam bateri bëllë. Po, që ke vidu ka më konë shumë e gatë. Unë jam 3 ditë kanë hek, nuk du më rejt, nuk du me thonë që s'ka pos ku fardim të, ose s'është problem. është ndjenja ma e keqe që e kom pas dhe rishtash. Jo dhim, po ndjenja sikur më dëshmë ta hek tronën prej hunës, që ashtu të doket. është të dridhe trupi, gërdi. Njënë në hunë, kur ma kanë hek, u ko me gjak, dhe me thonë u ko në lak, dhe me thonë kur e kanë grevish njerë, shkut po dollë krejt. Tjetëri bira e hunës që u konë që e kanë shtitë në përnonat, ju, u konë e tërtë.
Dire sa e kanë zirë, o kanë si me djekë të qysh, ju dhinë, me thonë e dhinë ke modha se ajo është 3 sekunda në ashta, amo kur të nëzirë dhe nuk del krejt e një ka një me nëzirë qështë, është, nuk është ndjenje mirë, amo nuk është dhimt, me thonë, është ndjenje shumë i keqe. Kur ma kanë hek, qëfar frymë ku mujtë me marë, kur një temë qështu frymë s'ku marë. E kam video. Përgjithsi, sot është 4 ditë pas operacionit, edhe ka rrë hek tamponarat. Normalisht nuk guxoj me përdorë syza. Amo pas e kam gipse për përdorë se nuk ndodhë sen. Se pa syza, unë veç i tuti djerësit. Katastrofë. Kështu që ma mirë i kam putë syzat. Tani në sekund e kom hek tamponadat edhe në video. Hello! Kanë e kam nga bje? Hej Luan! Hallo! E të pëqe? Bravo! Papa! Sot një javë që kom bëhunën operacion, e kaltra e synit e ajtnja u hek, gati krejt. Veç që më kam betë është që më kanë përsit të marë të synës, e vinë pak ma shumë kur dheri sa heket, nuk është shka rrezik. Apo? Po? Veç që do këtë shumë agresiv, amo nuk dhem, do të me prit, mas 2 javë, mas 1 javë fillon mu hek, kapak, amo vyku. Apo, mami? Ha? Amo ja ka njësë edhe huna mu zvuklu pak, poshtë, edhe pesha forma është kam pëlqen. Nesër ka me hek gipsin, do më thonë gipsi hiqet mas 8 ditëve. Ju të regoj të në shidukna. Papa! Puqe! Puqe! Bizu! Ciao, ciao! Hej, ciao, ciao! Hej! Sot ka me hek gipsin. E 8 ditë mas operacionit, po dukna qështë, dhe me thonë gati krejt gjyra o hek. Veç më kam jetë edhe e bardha e synit që më kam përsi të martë. Ama, do të shikojmë. S'ka ma video. Tani që mu më thonë, më kam jetë veç shumë kaltër, këtu edhe sytë shumë me njërë. Puna është më më kazu, se keni më tutë, keni me menu ku huna sa e trash ku ka të lindës, ma e trash sa për para, normal që është shumë e ajtë. E që kjo kon arsyeja pëse diresht tash ju kom zgat. Ju kom zgat me qëtë video se kon huna jam shumë e gjane dhe nuk dojsha që keni më tutë me thonë huna e lindës ku ka ma e trash sa që shukon fillim. Mdo këtë që kom kry këtë pytjet, amo mas 2 mujve keni me shku edhe 1 muj më kamit, keni me shku për kontrolën, e kam e kontrolu hunën apet, e të në mas 1 vite është krejt e kryne. Amo, nëse për shemë në prillo nësë më me shku, ka thonë më në marë verës edhe atër më në me po tërmet, së është problem. E më do këtë e kryta. Për këshyre do pytje më keni bërë në Instagram, inshallah i kam halom rana. Do... si kam o. Nejse. Nëse keni pytje më në me më shkru në qëtë video edhe pjo ju përgjigje. Qa edhe një herë du me thonë, e 3 herë që për thamë qëtë sen, kështu dine mirë, rezultatet të në kanë dodhë mirë, kur po marrë frymë mirë, kur po du me marrë frymë, edhe me pas qëtë problem me marrë frymë, s'po kam problem, me fry hunë tash, kështu po moj se kam problem, hunë halo është pak e nëzën, do të me pastru edhe me nejtë gati halo. Muna në prej fillimit kur të hesh në gipsin me prejk hunën, se për ndryshim mundet mi o met tuta ndorë, që të keni më tu gjithë më me prejk hunën, unë për shemë nuk tuta në qështu. Po, nuk e dja kom harun e sen që kjo video është shumë e gatë, ama për ata që dojnë me bë operacion, me siguri kanë me këshur dhe në fund, po, mu huna e më pëlqen që është më rëndësi edhe nuk e ngoj, as nuk e vete tjerë që shpjo do këtë huna, apjo pëlqen huna jeme se më rëndësi është mu më pëlqy edhe. Unë e përpora kom pos ashtë shumë kompleks që as vetën s'dojsha me këshur më në pashyre, ashtë shumë që mu ka bo bajat.
Kështu. Inshallah ku mujt një minutë në Inshallah ku mujt një mu me qëtë video. Shihemi. Bye bye.